Përshëndetje shikues të koavizionit, përshëndetje shikues të emisionit i kafe me Labin, takohemi për herën e parë në vitin 2023 bashkë me juve prej studios emisionit i kafe me Labin. E bukur, shkoj gjithçka për mrekullitë e Zotit, uroj edhe besoj që vitin ta kemi të mbar, ta kemi me plot shëndet edhe të mbarësi e gjitha të mirat e Zotit. Për çdo familje, uroj që vitin 2023, sidomos mos kemi dhunë për familjet tona, por mbi gjitha të kemi një mirëkuptim mes njëni tjetët, të japim dashni sa më shumë, po edhe mos ketë krizë ekonomike, mos ketë varfëni vendin tonë. Lusim kështu edhe urojmë gjithmonë. Unë po i falenderoj edhe njerë gjithë ata cilët fakt janë pjesë e imi a shikuesit, që cilët i kam tregull, falemderit gjithë juve që ma keni uru vitin e ri, qoftë në rjetët sociale, qoftë në përmjet edhe telefonit tim personal, kështu që jam falenderus edhe jam mirë njës edhe se cilët prej juve, sepse shikues shumë të komentu në edhe programin festiv, u mundova, përshka këmi ju, ju përshtat, ndoshta atmosferës, pikrisht se vitit e ri, i mërë Bajrami, Linda Hakaj, Teuta Selimi, Adnani, Njom Zamirinorin, personajë i vitit, shumë qka të bukur besoj që uroj që ju kemi sjell, është data 15 sot janar, ku në pak ne jemi bashkarisht, bashkë me ju shikues të koavizionit. Okej, okay. Edhe unë ju e dini fort mirë se gjithmonë emisionin e parë, me ndoj ndryshe ta kem për emisioneve tjera. Edhe pse, në një kafe më labin, kafja është njëjtë, është pavini që vjen aroma e kafës në studion e emisionit një kafe më labin, unë i thamë edhe njëre falimderit pavini që është pjesë e imi, ati ara grilli steakhouse që është në Zvicër, por të këmësëm Paul McLean që pastojmë për së mërëkulli studion e emisionit një kafe më labin, falimderit të cilët janë rukëtimin tem dhe janë bashkë me ju. Po e mendoj sa që si më janë nisë, do më tonë ju e dini që faktikisht me nivel e emisioni parë është pak sa ndryshe edhe, e mendoj gjithmonë ndryshimet të dvinë të emisioni parë edhe ashtë ma shumë kurishja me qenë ndoshta e musaferve, e shikuesve, qka të bojmë. E mendova mirë, vitin e kalumë, dhe më thonë sa e bukur ke, kur me njëre pas emisionit festiv, një qift i dashur, simpatik, është qift i dashur, edhe juji, si sot më kujtohet edhe më duket se si deja vu edhe sot dhëtë për së rritët që shka rrita me Fidanin ku faktikisht i patën musafert në Trujez në Tavolin, janisen i pretën krejt. Po e bukur është sonte sepse i kemi dy qifte. Njëni pri qifteve është sfidus. Më thonë dhe tjetë një koqer që dhëtë apret qiftin tjetër, që dhëtë prezenton në vetë qiftin tjetër, edhe një farë mënyre dhëtë jenë pjesë e këti emisioni të kësaj të djele një kafe më labin. E bukur është për shkak se ata e kanë sfidu veten shpesh herë në për blogat e tyre, në për rjetët sociale, e kanë sfidu veten edhe tek martesa e tyre, kanë sfidu veten në shumë qka, po sonte sa do t'ja dalin se nuk i dihet. E ardhëmja 2023, e di që kam pas oferta shumë ta që jam me më qenë pjesë e botës televizive, me më qenë pjesë e spektaklit, me më qenë pjesë e kësojna, si dyrë, ndoshta mujmë i patë një kafe më labin qdo javë, mujmë bësa me pas një emision dë vetin në të ardhëmë, nuk i dijet kur, po njëjtë si ata të cilët vinë sonte dhe që unë thashë, po edhe ata dy tjertë fakt janë veç në flugun e lullave, halat, dashnisë, që sepse dasë më atyre, ka posë edhe të këta një e hunë, këgja të madhe, po një farë mënyre ata jo veçëm që dasë më në tyre këndun, po i këndojnë shpesh herë shumë familjeve të cilat i martojmë. Për gjithë shka tjetër, janë ata dy krahdjath tim që do të kemë dhe me thonë sonte në prezentim, unë nuk do të flasë, shumë pak do të flasë, po sonte, flasin në studion e emisionit një kafe më labin, një koqer që do t'jen, një omza dhe rinori. Kafe lërini, hajde një omza, hajde rinori, e arshi si vera, për jo bëj, kështë në shpine juj, në shpine juj, se të këto moment e bëhet, kjo bëhet edhe shpia e juj. Mi se e la, mi se e la, mi se e la. Okej, përshëndetja e parë, me shikuj se t'ja ku jam vidu me të bashkare. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën, është kënaqësi për neve më kanë sot këto, edhe me udhëheq episodin e parë të një kafe me labin. Faleminderit krejtve, ju uroj krejtve një vitin e ri të mirë, 2023 të mirë, inshallah jeni keq shëndet, me shëndet, apo? Shëndet, edhe ju uroj më të mirën.
Nure, jam sa i tha goti krejt. Kështu që ty t'kam met, a di shka, unë e di, është hera e parë, hera e parë është në botën e sfidën e televizionit, është një sfid për juve, sa do t'ja deli, unë nuk e di, po uroj, uroj, sepse, sfidusin ikonën thash, sfidusin ikonën shpesh, edhe jeni mundu gjithmonë, dhe me tërën për me bodi, diçka ma ndryshe, diçka ma dveçantë, sa ta jakin e hani kështu. Po me ndaj, për gjirime për sada, si jo, jo, mbi gjitha unë gjithmonë tëmë, që dhunë mos të ketë, kështu që mbi gjitha kryesorja, është që dhunë nuk ka të këta, po ka dashni edhe ka seriositet. Okej, a një gati për me prezentu edhe qiptin e... Gati për sfiden. Gati për sfiden. Okej, kështu që aty Leona... Të da, më nëshme shku sëtë, më nëshme shku sëtë, na të përshëndesim, edhe... Ja, ja, që në vinë tirin të le. A një më zamujte me vrejtë. Përshlirëm nga pa. Dy hapa i burë në arinore e murë këmë... Përshlirëm nga pa. A mujte me vrejtë. Dy hapa i burë e murë pozicionin temë. Ta pëdur këtë ore tjetër me të me njëmë, këqërë kështë ure dole. Jo, jo, nuk është për ata, po ka qemë me të pasë gjithmonë kradjata. E vërtit. Okej, prezentojnë i qiftit. Okej, pra, sonte kemi një qift të njërë që dy të kanë profesionin e njëtë, edhe janë këngëtar të njërë që besoj shumica për juve i njëni, janë Dreloni edhe Beslira. Kështë që iftojmë s'kinë. Mirë mama. Beslira. Shumë bukur po do kështë të dhe. Fakti, që arimi mama rinë. Mirë fërndi. Mirë së gjeta, urime dhe për sfida. Merë një pjesë, këto më një ullë. Po më besoj se kemi me kalbë. Se këtu s'muj pa ndërhy. Hajde, rrë. Nisa bukur për doke një për shkelqeni. Një zamër për të katërt, po Rinar, mos hara. Orë sfida e parë dhe filimi, dhe më tonë, po mas partit të është Besmira, e pas taj të është Driloni. Se dhe ta, Driloni Besmira. Na falë. Ladies first! E pas në harru që ta. E, na falë, ja. Ska, gojë. Hajtë, ska derë. Okej, pra. Hajde. Unë e qëtash se gjithmonë që ka zahën Lobi, jo bi ka një kafe. A, ti vë të më nëse. Po, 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 po. Njëza, hapë qëtë kafe në shpi, Rinori? Valla më t'ka lëzut drejt po. Okej, ta këshirë. Sigur dhe pita automatit me qëtë. Nërë dita mi pruvu kafe. Okej, Pirloni jo bëni pak më abet, edhe përshkoj vi marë kafe, dhe të fenomenet. Okej, Beslije, Drelion është knatësimi jo pas juve këto. Fajm dirit. Jena taku edhe disa e, kështë që më bjen shumë mirë që ja kina njës me juve. Nëse bën ja kisha njës, mi bo do pytje, se dhe ju, si kur na, në të torë jeni martu, si që shedin non dit i ka ra për afërsisht, edhe si pytje por që e njim na, masit martu, më shumë shpër, qka ka ndryshu lidhja mes juve, mas jeni martu, mas martesës? Këqëre, fillim e shtadin para se me anis pytjes, na vesh pëdojnë a një uru shumë sukses edhe juve. Falim nderit, edhe juve. Shumë të ndërru që jena sënë të bashkë. Njëtën ku edhe krejt bashkadhetarve tonë, krejt shqiptarve, krejt bashkëvendasve, mja uru vitin e ri 2023. Po që të shëndet, gjatë ti viti, suksese, dashni, së ma shumë. Ka më mbërësi e vishala vich në presin të mira. Faleminderit shumë, kjo është shumë bukra, faleminderit. Desha me Shizukun, tash këthemi të pytja. Faleminderit. Me ndryshu, nuk ka ndryshu kërgjë, ose në fakt ka ndryshu shumë sene për të mirë, në fakt. Adin se normal lidhjave shforcohet, dashnjave shtohet, shtohen punt, shtohen obligimet familjare, shtëpijake e të gjitha me ratë. E vërtet, Besli, ti që fsheki po, këtë punë, mas martesës, që shtu ka do këti? Në fakt, edhe si kona jam, ka veç ndryshime pozitive, na veç edhe para martesës veç kemi bashkjetu, bashkën në Zvicër, edhe shumë ndryshime s'ka pas për këtë arsye, po normal, në rrë këtë ashtë sajnë tjera, atash, po menoja, po menoja, po menoja, më rritë familja, ose, vinë tash me ndonë asë në pak më ndryshe. Ashtë normal me ndonë asë në pak më ndryshe, ma gjëndësesht, që është kemi me ndu pak më ndryshe, tash është... E bo një farë ndjenjë ndryshe mas në mësë vete. Po, po, po. Shtu o konë të na, që ata përmë ndërësën me një mirë. Me një mirë, lidhësh pak ma shumë. Po, e vërtet.
Okay, okay, unë erdha me juve, kafe për juve, një. Që tash po bëjmë ladies first. Faleminderit. Ne jemi kafe, drejlohemi tash. Faleminderit. Tash kafe origjinale, se më herët kishë thonë, a kemi me pi kafe origjinale, është fake. Po, se kom thonë, gjithë du me pi një kafe me lo. Tash ka i bia dhe dy. Është original kafja fake, gjithë. A pijet asë pijet. Garanti e ke mendu atë. Ka mendu se vesh filxoni. E vërtet. E ke mendu që të mund që mësë është vesh filxoni. Për kafe për ty s'ka. Se s'ka për mu? Ti e din që unë pa kafe s'bën. Faleminderit, vazhdoj me pyetje. Qysh keni kalu ndorës me ne ju? Se qysh e kumë po, se ju kumë po dhe unë e videon, shumë më ka përqyjë ndorës me. Si qysh e kumë po, e keni qitë një kongë që atë ndorësa. Qysh e kujna e ka orë kja ideja, kush e ka posë për juve ideja? Ndorës na nuk di atë kishim mujtë me bo ma mirë si për imaginatën tonë. U kanë diçka fantastike për neve. Qysh kemi dorësht u bo gjithë shka. Kongën... Dytë kemi pas idejen, që me qenë që na jemi këngëtarë dhe u kanë si, këtë kanë mujtë me di që na kemi me hymë një kongë dhe normal dytë kemi pas në plan me bo një kongë. E di, normal që shumica për të ftumëve që i kemi pas në dorësim, paka shumëve që kanë di që na që jemi në profesionin e njëjtë të tilë, e kanë di që kena me bo një kongë. Po, kretë u kanë... Më imaginatën e të fëtu me qysh qëfar kongë kanë me hi, ose qysh kanë me hi, ose kur kanë me knumë. Na e kemi posë një pjesë tjetër, parë që me hinë kongë, e kemi bo një video, si kur në fakt është të ndodhë, realisht që në fakt nuk u konë të ndodhë për një me, po veç misafirëve mi ashtu atë imaginatën që demek mësë është të ndodhë për një me, që është të kanë me hi. E njëtë në kohë, kur kemi hinë anë në salë, kemi qenë komplet ndryshe, edhe që aty tani ja kemi njësë edhe kongën, konga u konë vesh për neve dëve, që ja kemi kushtu njën i tjetrit edhe... Nuk ka moment shumë emocionale. Tash e mira, ma e mira, sështë që me kongën tonë dyqysh edhe qift të tjera që përshiojnë dosmën e ty, na din neve për na do kështë shumë a mirë. Po, e ku mbrej shumë. Halo ma shumë. Po, shumë e mirë, nuk ka do këtë tamam moment magjike. Ka përqy shumë, ku ndosh edhe like një tonë. Amo, edhe jo e keni pas dosmën shumë. Shumë cool, shumë energi. Se neve në karastis... Mjetë që po ka tash ndryshime, që ajo, më jo ka dzu drejë. Në karastis mjë o po dosmë në juve, para se ju me në po njëra. Kështë që na kemi posë mundësit me bëtë diçka ndryshe për juve. Pa petë se ngatë dhe shumë, se ju sigur të keni planifiku ma herë. Normal, planet bo normal. Shumë ka pëqy, që ajo pjesa piano, mu jelën jem e falendru lobin për këtë ideja që na ka bo, na ka jep që të ide. Nga ka jep që ti dhe, pa to s'kishim përës. Unë e në kafe jam, se më të një si. Asja, jo, që jo e u kanë idea Ljove, që nga ka bu shumë një moment magjike edhe njëve, që atë? Ljove edhe njëve nga kanë dimu shumë. Po, e di e këmë po. Që shë edhe ju të regun pak ma herë, që Ljove ju kanë pjesë shumë e rëndësishme dosmës tonë, nga ka organizu njërë matë mirë të mundshme. Unë e të kalzovë, thash, këmë posë me hi me kravatë mrash, për në po ka qëllu Ljove edhe unë e veç ma ka drejtu, adin, se të edin, ma emocionet i kina përjetu të të katërt njëjtë edhe edin qëfar stresi kemi pas, po shumë mirë o konë. Doke që ti i kom pak ma stres a beslira. Për juve dyve ku shumë bëjse sa? One, nese ndorësimi më konë une, se kështu s'jom. Sala tjera, për shumë sëson të ose kështu, për të parë kërë provojmë dishka, une kom ma shumë stres. A ma komplimenti dhe i tash? Pjusë ka shumë njërë, Po, unë jam pak më i stresat se Beslira. Beslira e ka një sen, normal është onë pozitive që nuk i merë senet shumë që shi marrone, po, që që kjo nuk i merë, se mi morë dhe kjo të një zhbo katastrofë, kështu që... Njënë e du të më konë gjithë pak ma. Po, kështu që Beslira në këtë onë është ma i mirë se onë. Në shumë tjera. Jo, kështë e mërti. Dë t'jeni t'mirë, shumë t'mirë, të qeftë në pëlqeni. A ki ti nga i pytje? Unë e këmë një pytje, unë e ju një dhe maherët, ka i të dimë pësaj, edhe e di se ti ki jetu në Zvicër, edhe Briloni ka jetu në Kosovë. Ta është do më thoni një të jetu dytë në Zvicër, bashkë. Që shpëdo këtë ty me jetu në Zvicër, edhe që shpëdo këtë ty me Drilonin me jetu bashkë. Mirë, të shi ka kalu një vetë, ta shë monët pak me e kaldzu se qëfar shie ja ka marë Zvicërës. Ti më në shpedit ma mirë se one, ti më në shpedit ma mirë se one, se sa one që më i... Hajde. Në të një dytin e shkunu sa? Po!
Seriozisht, a? Po. Ah, okay. Po. Po. Labi kur... Se pas da dit për dët, për dët një kome komenu, po. Labi ndasëm, babë Dilonit tha, umër, harova Ismetit, babës ta mija, bo djallin për hajrë, sa i mamur. Shëse, për pritën te, din mamjës të unë, në Zvica, po këqëra. Zvica është vend shumë dinamik, me shumë punë. Dinamik, vishë ka ona e punës. Po, ka ona e punës. Me jetu në Zvicër, është një jetë shumë dinamike. Edhe ti e din, para se me shku në Zvicër, që këtu në Kosovë kemi një jetë kompletësisht ndryshe. Edhe... Dinamike ka qefi. Kur ta bujna plan për morën të Kosovë, ti e din që një ofë din për para, së flejna hit. Amo, me që edhe në Zvicër po kemi angazhime, se i përket profesionit tonë, po është shumë mirë, se po na shkon mirë edhe atje, po kemi ftesa të ndryshme edhe në prahenxhe, në për koncerte. Prap pendjej veten pak a shumë si në Kosovë, sikur këto se atmosfera, njerëz që kemi për rreth, njerëzit që po na thirrin, po na japin çat energji sikur me kon Kosova. Dhe plus edhe familjar që kemi plot. Ti që shpo doket? Me mu. Me mu. Me ty... Ata ardhë zërë, kur ardhë. Pak të mendoj. Në fillim, jo, s'po më nëjë, s'po di ku mja fillu, në fakt, me të regu se Dilioni kur ardhë, shqyqyrë, po thamë që edhe familja jem, se ka lënë më mërzit, se i kom djemë të gjithë plot, motra jem, për fatë mje Dilioni ka dhe motrën, shumë afrë atje. Edhe se kina lënë, do me thamë kërkosh më mërzit, po... Ka njëherë në vëdhim këse nuk e kishë këtë jetën... E Kosovës. E Kosovës, se e shpreke shumë shpesë... Ti ma ndjenë mu ato, temën. Shpreke shumë shpesë, ti mungon jetë që shështë atje, po... Besoj se... Ama jo, kemi gjithë një... Me që jemi bashkë, është një. Qashtë. Do më dhonë që shpionion e që shtë se keni menë në më këthin Kosovë, ose na jetë në Kosovë me bo. Të kesh tira, të më dhonë. Që ka pëmë interesuar? Qëre. Shpesh, sidomos kove të fundit, për na vjenë si shpesh me përmenë që pjesën për me u këthin Kosovë, unë e mendoj për shemëll me u këthin Kosovë, se në Zvicër, bune qka bune, qëfar do suksesit, që të arrinë prapë se prapë në venin tënë ki qefë ma shumë me bosë si sa në venin ku je atje. Edhe për familje, ki qefë që familjen tënë e fëmite tu me i rritë në vendin tënë ku je rritë te, ku je shkollu te, edhe... E qysh pibi ka tash? Po. Qysh edhe une Zvicra vendi jam? Po, Zvicra... Vendi jam, vendi lindjes. Po, vendi lindjes, tash. Po prapë se më si Zvicrant. Unë jam totalisht... Do me thonë, une shia Zvicër musën vjenë. Do me thonë, asë një pikë nuk e ndjeji atë Zvicëronë që në... Po, po, po që ato po thamë. Do me thonë, a më anë e jam i sigur... E njën vetën ma... Po, normal. Ma në shpe. E dhe anë jam i sigur, zamër, që ti... Kënë që ka jenë edhe ti. Sta prishë jenë ti edhin. Ka që kanë? Po, që janë bestira që e tha, do me thonë që... edhe atje, edhe këto. Dhe më thoni farnyre edhe shpia juj është edhe atje, shpia juj është edhe këto. Unë e shot... Dhe thoni që mësë me ndi vetën, mësë atër atje, mësë atër shto. Ja, ja, shto. Unë e shot e këtë vetën. Je le, je rrit, ki marë shkollim, edukim, në fakt, ki marë punësim, je martu, ki kriju familje, krejtë sa në të mëshme nuk mundesh, mështë ati vendi që jeti mësë atër, ku në fakt ti të ka shku një jetë atër. Atje, kështu që bravo dhe ti, me ty. Po, une prapë se prapë, une edu Kosovën, edu Kosovën shumë, edu Shqiptarin, edu Kosovë, nuk është vendlindja jenë, po prapë e ndjej që une... Kom lindë, une i përkasa ti vendit, se edhe pse jam lindë, jam rritë në Zvicër, unë jam rritë me valë e Shqipë, une kom valëzu 15 vjetë, jam kom valëtare, kom ushtru fmi, kemi marë pjesa, ndoj dhe kom, si me thonë, kur kemi marë pjesë, loj-loj nacionalitete, loj-loj valzimi, prap jam një shumë krenare që jam shqiptare dhe gjithë kam u kam krenare, kështë që ku do që të rritit fmija, kam u rritë Shqipë.
Po që ato dhe së dështë me mu. E, a diçka, edhe pse, qëllë, dëgjam, edhe pse në speed jenë i dyqysh, po ku ku qash për një vetër më sa atërë. Hajde, bashkana. Që të punë, a dhe u qyre. Bashkan gjitho. E dyqysh, amok qëre. Shumë dhe akon do këtë gudan. Delena ka bërë sukses shumë. Pas ka pas faj që të gati. Amo, one, normal, desha me thonë edhe diçka tjetër, për që ato dhe të ungut të pa. Më falëse. Jo, më stani. One është këptaj edhe në këtë aspekt. Po, amo, pratë se prapë, pratë se prapë, që kesh të thonë një të në kohë, nuk mëjmë mja, mja beslirës mja ndryshu mendimi se dhe ajo tash u linda, atje u rrit, atje u shkollu, krejt është u rrit ajo në frimë të Zvicrës. Në krahasim me mu. Po prapë se prapë nesër mas nesër nëse veç vendosim u kthyun e di që kena me vendosë të dy të bashkë. Normal, atin, se mendime gjithmonë do të më koni njëjtë, po kur nuk i dihet, na mas një vjetë mujna më kthy, mujna më kthy mas 5 ose 10, ose kur në rritën fëmija, krejt, do me thonë, nuk është që mund është me di ti kur ki më kthy. A kthesh për gjithmonë, a kthesh për gjithmonë, nuk këto janë, na e mendojna, por nuk është me thonë, fix e caktume që na mas 2 vjetë kena më shumë. Po, prapë se prapë dhe Zvicra, Zvicra është, në më thonë, dhjetë se ka shqiptarë, gjithë ka dhe ka shumë shqiptarë dhe në profesionin e ju mësaj që... Jo, mësë me dhjetë që në Zvicër hup? Po. Sa me përshet që e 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 Në fakt, para se me shku në Zvicër, normal që më karo shumë shpesh me kontaktu me kamerë, me beslirën edhe kudo që ka shku, atin, he ke folë ke shqipë, për që hapët në johin, a ju mërë shqiptarët. A dhe në dyqin që veke, dhe që kone takovë, a dhe mësë takojnë e familjarë të vetin, po ma bunë e tha për tybe këtu, ma shumë jetë pikë, mësë me disë shqipë, sa gjermanesht. Po, vërtet, e ta njësë pa ta dhe nëzorë me mësu gjermanesht. Po, atje vetë, po, e zaj pas këmë shumë, pa ka shumë të prëmë, pa që sa vjetë tjeri në Zvicër? Unë tash gati 5 vjetë i bëjë. 5 vjetë? Po, mene. Veç, unë e kam pak ma letë, se një më zëmë të kalëzut drejten, është ma shumë, kjo është për më këthin Kosovë, sa unë që tash, dhe më thënë. Ashtë të mëzitë, të në kohën. Okej. Tash edhe unë e zërë, më thënë për gjithë mund. A më për një kohë kisha pas që me përju, po me përvu jetën edhe në Kosovë. Se jo, se jo. Janë njerëz me, adin, ma pak nëse smuj me thonë, se si di jetet private, a më mdoken si ma pak të stresun, janë ma qelt me njerëz, atë na. Po, më ledhen gjitha shtetet e botës, edhe në fakt me të regu, mrenda për mrenda aeroplanit, me dit prej në alëci shumë plart, prej cilin vend jemi. Edhe këtë shtetet e botës janë, edhe ndërkohë dhe me thonë, po të të i Parizit, të të jemi në Francë. Thot, ku më Pariz jemi se për me tonë prej lartësis kullën Eiffelit. Okej, okay, thot, jemi në Londër. Thot, pëse, thot, Big Bang-i për vrejtë, dhe me tonë, jemi në Dubai, është kjo, jemi këtu, op. Edhe në fakt, ullu në karikë Zvicranit, lap, në Zvicër. Tash, atë e bëmë, prit, ku e pavet, i pa piti të orë, më ka kopë shtresë. Po që e dhe që? Në vërtit. Shumë e vërtit. Shumë është e vërtit. Që të do është të vërtit. Edhe batuta e dytë, më tonë, kështë që u bakë me Zvicrën. Po është kam baba, për e në Zvicrë, dhe më tonë gjatë kohës pandemis, edhe po këtë jetë në Kosovë, po vjen në Kosovë, dhe po mbledhen, përvesin, ha, qëshëshin, a ishin mirë, dhe më tonë, qëshile, po, a i buni dëmë shumë pandemia, dhe më tonë, Covid-i, në Zvicër, sa abdin, këna mujtë me poni, për lojme, po ndryshë ti e kone, ki përjetu, i e kone të djemë, dhe tjetët. Vallën, Covid i posë po, veç ama, i shdo një smu i re, një shpa stres, i shpi vjetë, i sa këtër. Ama, këtë, pak për ti. Ju, qëra, ju edhe stres mësë me pas, ju e keni dorës, pjane stres. Në pash, e vërtet, e vërtet. Unë nuk e di, kësit rri Zvicër, dhe me thonë të cona, ju dhe me thonë, po më duke të si të akura me ju, që që e mi, stres. Stres, je në mësu, në mësu, në fillimit. Unë në fakt, i kum pas një shoqit e me ndasëm, ajo Zvicrane, me burt vetë u kanë, dhe ka nejtë në shta 5-6 ditë, se ka ndoshte me po, me orë me po Kosovën, dhe mi një herë më tha, do këtë pëmënojnë e më bë pensionista këtu në Kosovë. Se qatë që ka pëqia atmosfera këtu. Po, atmosfera shumë mirë këtu. Do këtë pëmë për 5 ditë në konkluzion se do këtë se po buon pensionista këto na, ata shani shumë. Zitroni. Po, se shumica neve na komentojnë. A vetë zitroni lypë më këthin Kosovë. Na lypi me shumë. Që e neve shumë na komentojnë, pse po lypë një më këthin Kosovë, na krejtë këto po lypi me dalë jashtë.
Ta shti, që kjo e pedi që është edhe për njerë që janë këtu, pa dhe këta jashtë këtu që janë Zvicër, nuk e shojnë Zvicër, Kosovë që janë, nuk e shojnë Zvicërën të tamoj. Mi dhe na karama shumë i po dy vende. Që ashtu, e na i shojmë dy vende, normal që edhe Zvicëra i ka shumë të mira se sigurimet e kitë këtu. Amo me thonë jetë për vetë vetën, asa tjeski. Këto dy qyshe ki jetën ma tonën, atje e ki ma pak. A i një më vetë, a i një një misjan? Po. Që ta fjëtë me në hajta, po vit një kofë, mi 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 kofë, e një një misjonës, këtu kragja. E ljore, ma shkërë, mi kofë. Atje? Atje, atje. Dë shkune me tira dhe të dërsh me po rezervim. Po, dhe, këtu një, atje një termin me huqë, veç kur të vjen qekin e që në vronga që ju të jaru njës të menë njës të katë orëve. Që to qeka kanë ro, që to faktura kanë ro, që kjo menon kështu, do me thonë Diloni, veç ka ku... Se këtu janë obligime që ti shtetit s'ti falë kërkosh. Po, dhe s'ki qëshi i, ka ke brej. Nuk ki qëshi i. Të e morë parasysh, unë e këthejna ka profesioni, unë. Êshtë ndryshe se Zvica që shtash edhe maherët, paka shumë na penalizon një vedeve, përshkak se profesion njën, ma shumë një hurie që na njoj njerë se që kemi punë, kemi në Kosovë. Ta është fatë mirësisht, po kemi edhe në Zvicër, po që edhe si jo dhe si shumë shqiptarë, ose kolegë tonë që jetojnë Zvicër, paka shumë i penalizon Zvicër, përshkak se atje detyrimisht ki obligime shumë a shumë se sa profesioni jo në falë. Po, edhe... Edhe skiqore atje pa i nejtë goti, po, po, qysh e lip që ashtë to. Edhe plus, na dyja e kina nështë ama kolaj profesionin tonë që e kemi mësu në Zvicër, me ushtrua dhe në Kosovë, do me thonë, me punua dhe në Kosovë, me profesionin tonë. Se ti ki profesion, do me thonë, zanatët lëllëshme që ki kryu edhe onë gjithashtu, Zvicra e ka pak ma problem për ata që vinë Zvicër, se nuk i pranon diplomat, certifikat. Ja, të folim diçka të mirë për Zvicrën, se marrëm. Po, që to po është edhe nuk kesh. Po më nuk kesh, më të thon ti ti të të shoh. Jo, më masit të pagu sana. Po shoh kur kurse po hajmë kok me saj. Kështu që po ja kur dia dikush 10 frangë ose 20 frangë thënë moin kulit se bëret çaj. Po na ti më kon thoi për ndaj pore tjetër, po frangë ti thësh moin kulit se kanë bëret çaj. Atë mos kulita. Frangat i kanë të mira, absolutisht se sigurin e kanë të mirë, pasërtin e kanë të mirë, jo që nuk i kemi në Kosovë, edhe në Kosovë fatë mirësisht i kemi. Ka, ati e shumë mundësi, vëtë se do është ekstrem shumë, dhe më thonë, mi dhonë të zahërë. Po, më mënu te për shumë, dhe më thonë, edhe më shky, jo vetëm me një punë, po 2-3 punë, për shumë, për neve është fjalla që vim për Kosovës, më shku atje, në fillimje për shumë, atë për i zahërshëm. Po, normal. Ama mu i me thonë që kanë arritë shumë, që janë arë pi Kosovës në Zvicër ma shumë, sa ta që janë lindë janë rritë. Okej, unë e zdo me ndërhy mo, po du me jo lonë tash këto, s'po ndërhy mo as pak, edhe pjo lo këtë pjesën tjetër këto veç, po du me thonë, mi falenderu gjithë shqiptarët e Zvicërës, shqiptarët e diasporës, ku do që janë, që jo vetëm Zvicër, po gjdo vend ku ka shqiptarë që ashtë ma tepër, unë jam edhe na përgjithsi se cili prej neve këtu, po edhe shqiptarët ndërshta edhe të Kosovës, edhe Zvicës, edhe Gjermanisë, Austrisë, Skandinavisë, Amerikës, gjithë shka, mburëm ku në faktikisht rinia janë, kanë ecë për para, janë shkollu, janë eduku, sa që sëtë hyrë në aeroport, e dorëzove pashaportin edhe të abonaj labë, mi se erë dhe krasimet pa në aeroport. Wow! Edhe ti polet, pa ndjenjet, pa krenaria është, ku në faktikisht gjithë sferë të mundshëm, dhe me thonë, ka arritje dhe ka shkollim, edhe është niveli i kogja i lartë i shqiptarëve të cilet janë për vendet kyqe. Unë thëmë që këta e kanë pjesën tjetër, po kanë me vazhdu me pjesën tjetër për shkak se ka shumë pytje, ka shumë pytje rrës qiftit. Di që kam përgatit i rinoni me njëmë, zënë me vetë ku shumë atë gjelës dhe shpinë e ju. E shumë e shumë pytje. E përse gjithë që tu sa një të rësu njerëzë përre? Po se interesën. Ku shumë atë gjelës, masa ndej pytja e parë kanë haru këta që zakonë një gjdoj i tërbiz vetët, a e një të dashuruar. E shumë shka tjetër me njerë pas blokut marketingut, faleminderit edhe njerët gjithë juve që jeni pjesë e jona, pjesë e misionin Nikaf Milani. Marketing këthejemi bashkë që t'jemi në studion e misionin Nikaf Milani.
Ishim bashkë me marketing, faleminderit të njerë, gjithë juve që reklamoni produktet e juaj, biznesin e juaj, Teknikafëm Labin, po ashtë ma te, për edhe të koha vizioni. Jam e fatë dhe faleminderu se cilit pre juve, jam i lumë tërë përshkak se unë aromë në kafës në studion e emisionit Teknikafëm Labin e kam Pavini. Ashtë ma te, për Pavini është kudën e për Kosovë, tashme me pikat të ndryshme, faleminderit shumë Pavinit, po duke më saruar, sepse për pos Pavinit, unë në sarë që shkoj në Zvicër, pasi që kem tem diskutimi në Zvicër, shkoj tek Tiara Grilli, steak house-i më i miri atje. Faleminderit edhe Fidonit, stafit Tiara Grilli, që çadot janë pjesë emisionit Një kafe me Labin. Paul McLean që pastron tek studio emisionit Një kafe me Labin. Java e parë është veç emisionit Një kafe me Labin, po uroj se një javë të bukur dhe të këndshme ta kemi. Me një herë prap ju kaloj njëmzët të dërinorit studion, për shkak se i kanë dy njerëz shumë pozitiv, dy njerëz që në fakt kanë qka japin edhe për shikuesit. Kështë që të katërve, për jo të më faleminderit për energjinë pozitive që e keni, sepse për reflektoni për mrekullit Zotit, komente ka pa fund, komente po vinë ko pasko, e pëtojnë që bravo, ju ljumë, na knatë. Faleminderit. Bi gjitha është ajo jana, knatësia kur japim, knatësi kur japim, dashni të kjo, nuk ka gjë ma të bukur. Cilat janë pytje të radhës, a i të dashurua. Dhe kërëm një pytje, pak më ndryshë. Nëjse. Pak më ndryshe, unë e këtë formulej pak më ndryshe. E di se shpesh, në pëthonë, shumicin e darës më vej e një bashkë, apo? Ka ndosë që e një konë në herë edhe veçmës, në pëthonë, me një darësëm vetë të dhe vetë kjo. A ka pas, në pëthonë, në e rast, ko jeni njoni gjelëz gjatë darësëmës, ose, kër jeni konë vetë, në pëthonë, njoni në darësëm e tjetër në shpetë, të këshirë? Unë po filloj se musëm ka radhe i të shalo vetë me këtë darësëm. Do me thonë se viti që shkoj, u kanë sezona jem e parë bashkë me Drilonin. Driloni ka shumë vite provoj ndasma, ahingje, mramje. One, Driloni është shumë profesionist në skin. Din me majtë qëndrim edhe gjithë kam shumë besim të Driloni, kështu që shekom njoft e di që kjo është shumë i përshkushtum në punë, kur të është në punë, është në punë, edhe s'ka ndodhë asë një herë. Unë e me bashkurimi i kam dasë. Për Drilonin, po thash. Okej, tash po dalë të une. Unë e me kuptoj ku po do me dalë. Edhe bashkurimi i kam, deri tash, s'ka mujtë me ndodhë asë një herë. Deri sot s'na ka ndodhë, që më besoj mire ta. Edhe s'besoj që kam me ndodhë një herë. Këqëre. Kretë në vorët është që shëndje në mrena, ose që ka me ndonë, kretë menimi mënët mi përzitë sa në të adin, edhe automatikisht kur të menën pozitivisht, kur nuk kam e shku menja. Po, sidomos në punë, kur jemi në atë të dy, unë me beslirë rinimi kolegë. Nuk ka burë e gru në darsëm. Për shkak si në atë të dy të jemi kolegë. Kjo e ka programin e vetë, unë e kam programin të temë, i jashtë restorantit, normal që jemi burë e grupo. Se i përket në darsëm, 100% është përkushtimi veshtë të dasmorte dhe asë nuk mendojnë asë kush i afrotë, ose kush do që më afrotë, se qëndrimin tonë e mojna qëndrim si këngëtarë dhe aty jena përmjerë këtu krejta të tjerë. Kurse na dy me njën i tjetërën ditë shka me debatu, se i përket një dasmus ku jena të ftun, nuk besoj që ka me ordë në i hera i moment, përshkak se nuk ja lo onë atë hapsirë, nuk ma len kjo atë hapsirë. Asë nuk ja ullojna dikujna tjetër me mendu diqka na dy për njërë tjetër. Edhe na du të me di që na jemi dytë njerës të skenës, ka njerës në adhurojnë dyve, ka njerës e adhurojnë veç Drilonin, ose veç mu të ju është në shte njëjtë, edhe ju jeni persona publik. Edhe onë për shamullë kjo në koma e vogull, e kom simpatizu naj këngëtare, naj këngëtare dhe Kejti kanë këto dhe ti sot e kina idol, ti Driloni, onë edhe nuk është kur gjatë keqen e si afrot një qikë, shambull me bënaj foto. Kështë që jo, dhe sot s'na ka ndonë halja. Në këtë profesion nuk bëm ishtin kry, se është jënë gjona normale që ndonë. E njetë përdeqme kështu, normal, asë kështu, me thonë si një gjërdoz asë një një. Jo, tash përfolim për në me kështu si shokë, si kur jemi me një kafesh, nuk është që në ka rastis halja dhe i sot më pëllana, Nuk po thamë që s'ka me mujtë me ndodhë korë, se krejtë për i neve dyve në borë qysh na i qasë me dikoj në tjetër. Normal, normal. Ta është nështë e na tinë za mujnë me bëqë gjithë shka, po... S'ka dush. Apo kuptonë,
Sidomos kur jemi në pranime në njëri tjetrin, nuk ja lojnë atë çat. Normal, edhe ndoshta është momenti që unë muj me keq kuptu diçka ose Drioleoni mund me keq kuptu ndaj san, është më mirë mos më gut se emocionet. E për çato se dina deri sot cili jeni më çelos. Ni hap më mbrapa pret një herë kthyr kur e shet që normal është situata normale atëherë. Kalon. Kalon, është kalon. Vjen mirë me ni. E ju? Kaj her, bërë, bërë, bërë. Na kem shumë provokime, dhe, që ndodhe. Bo, po, po, që ato thash kretë në vorë, që që di qasemi, se provokime normal që kemi edhe prej kësoj, edhe prej mi, edhe... Normal. Tani, prej provokimeve, do të më konë na vetë t'gatë me u përbol. Jo me lëndu na vetën, veç pëse për të provokon ty dikosh, ose Rinorin, ose Beslirën, për ma provokon dikosh, ose mu me më provoku dikosh. Nuk bën me jaleju na, tash po foli në amërtet katërve, që na, me lëndu vetën ose personin ton për provokim që për na bën dikush tjetër. Kështu që do të më kalu edhe all is good. Ja pas kanë një zëmarësh. Që tre, po, që tre, a më kështu për... Got, po, gati tre, gati tre. Po, thuj se që 6 vjet. Po. Do më thonë, kërë e keni bon jojën e parë, e një konë dytë këngëtar, jo, veç Drilone. A, vetëm Drilone. Unë e di që patën folë në prema. Po, ti takon kam zërë. Po, ti takon kam zërë. Ti pas ke shkru i pari. Jo, ti kam shkru. A jo? A ta kalzoj historien e vërtit, se bashkë... O, pika shkurtra, kështu se... A bashkë, e na kemi kalzoj historien tonë, po bashkë, sak që shukon, s'kom të regu. E kom një qike tezës, pi thamë, është pak me lëk, po pi thamë qike tezës, që sot e falenderoj shumë, se ajo ka rohën e sot jam me Drilonin. Kemi folë, Drilon e kapasitë atër një kovera të erkone vetë dhe pja kalzojë në asoj që kjo kover po më pëlqenë, po në e kisha kështu se e kum po se ata punien, po nuk ja që bashto. Jo në pedi që ti bënje Drilonin të rëmë të vina gërë. Po thjesht ja bësha qëre që kjo kover po më pëlqenë anë e knej. Edhe tha, a po, ki djallin e një, atë më tomë, atë në brdë. Se mu më ngujë. A do me dollë pina kafe, thash, po, nëse mu nëshme thirë, pëse jo. Edhe kështot nesër t'jena taku, po, thjesht kem na vitë shokës, kisha mu vitë që më pëlqek e kështot si tip. Qish po kënoj. Qish po kënojnë, si tip, normal. Po, thjesht, do isha një vitë normal, shëtëshnisht mu bë shokës. Normal, jemi ko njerës të shokës. Normal. A mu ma shkurto ne do me thonjë më konë me një mromje, konë knu, kjo konë me safir me qatë qikën e tezës, e ka pak ma lartë, po edhe që ati tani në karome nejtë, e Beslira qështë e dini edhe qështë e njeni, adin, është vetë pozitiv njëri edhe tërhek, adin, edhe une më ka tërhek pozitiviteti, soj, adin, edhe të ashtë këqërët të rinor e ki parasysh për shaman Kosovë qështë janë femnat, adin, e ki parasysh janë, po, kurse këto në Zvicër janë ma... Janë ma padorë, zë që shme thonë, nëse e dojnë një sen, e dojnë një sen, edhe nuk më gurojnë me kalzua, adin, po më pëlqenë që kjo vlo dhe po më pëlqenë, tash s'ka pëse me ikë prej soj. E Beslira, ju që më ka thonë mu që po më pëlqenë, adin, po më kaftu, hajde rri me njeve, adin, mos rri vetë, adin, edhe që aty tani u konë ajo, lidhja që, për shamull, rralë ndodhë në Kosovë, po tani kër e ku marrë vesh kupe, e tani, adin, e kisha prasy që hajse këto në Zvicër, nuk e menojnë negativisht që shë menojshin Kosovë. Atim, për që ato edhe në katërhek, tani shumë, Beslira, që shumë ka forë, që shumë kemi nejë. Ama, tani në mas tre vite, pibjena 4. 3-4 vite, qështu. Po, mandej, ja kemi njës, qështu. A dhe më dhënë, 3 vite, ju i nikon vetëm shëshni bashkë. Po, po. Mi në dalë bashkë. Po. Sërë jam marë Kosovë, sërë jam marë Kosovë, jemi dalë, kina pikamit, qështu. Jo, veç normal, Beslira, nështa... Beslira pak unë di kesh kur në ashtë anajherë si akun këthi fjallë, ta din se... A di mështë tomi vënoj ki ka njëherë? O, zot! Normal, kësërë... Ta shë kuptonë edhe vetë në ashtë se ki profesionin e njëjtë. Po, po, amo, unë isha në atë kohën që unë isha të në kohën me punu për karjerë, a din nga isha shumë asë profesionit temë, nuk e kisha menën me folë shumë me dikën se më interesoj ki normal... Normal. Ti japë zërë pak vetës, a din... edhe të mundu të përkështu për vetin harre që ka njemi akëthi fjallë. Krejt, kjo tani së më shkuj ke mohet, se të kësë më bëjë këtë el fjallë. Pelikur krejt. Ti e di. Okej, a ki pas të do më thonë gjithmonë ndër këndimin, apo të ka shty edhe pak edhe Drilone? One pe që ishë 9 vjetë kër i këm pas, prind e mi, do më thonë më ka në registru në valzim Shqip. One, që i ka që.
Edhe pi aty më ka lind dashnia e artit. Do me thonë se ne nuk është shevic kemi valzu, po kemi recitu, kemi këndu. Edhe nuk di, unë e nashta mui me thonë që ma ka falë zoti. E kum pas gjithë mund dëshirë. Kuma isha koncertin në shpit që shto familjarve ka njerë, se shto koncertit në aja na e kon jo. Fejesa. Ndas ma përshem më lekëca isha shotët që shto adin. Po, e kum pas artin përgjithshi shumë marak, e kum pas në gjak, jam kanë gjithë më pak ma e gjallë pi, nashta pi motrës e pi vlavit ose pi fmive tjerë. Jam kanë cilë të hetë si akështo programeve, këtë kur në visha Kosovë, bëjsh akështo programe me fmi, ato më temën, po, muzikën, valzimin, gjithë shka gjithë e kom dashtë. Në kratë drilonit, one ja filova dhe me basi profesion, që e falendroj që më ka qëru gjithë më në afer, unë kom su shumë prej drilonit edhe jam një shumë e sigur përshu që drilonit u kanë shtytja ma e madhe që one me ja fillu me kënu. Falendroj. Shumë mirë. A këti në i pytje? One? A kini menu në i herë në i bashkë për një përshamë me një qëfë tjetër që kënën që shtu? Nuk e kena menu. Jo. Përshkak se me bu bashkëpunim me një qef tjetër, okej, okay, nashta kesh dollë diçka interesant. Po kesh të menu 4 zona, po thëmë, po atin kesh dollë diçka interesant, po me bu përshkak më kështu një kong të re me videoklip, se di sa kesh mujt më përput, sa kesh mujt përshkak më me bu përgjerime, okej. Që to pi bjen rase që na se kemi menu, one nuk, sot që na se kesh mi bu, unë e menoj se kishtë dalë dishka interesant, se jo. Nëse i shkon dishka e qëllune, po. Ama... Po të s'kun po alo kërka. Po, alo një topën, nërë bashkëpunim me... S'menoj që nëherë s'kimi me bo, po. Na jemi në fillim të karierës tonë bashkë, edhe po dojnë njerë me ndërtu ata tonë në bashkë. A të më thonë ju e keni mëndu vetëm bashkë me... Njëherë për njëherë, po. Po, ama... Njëherë për... Ama i armës nuk i djetë kur, që... Gjithmonë do të më konë diçka e qëllunë, adin diçka që prit vish pak se që kjo... Si të përshtatë, diçka e qëllunë... Mënë një mësini përshtatë dhe njerës ju duin edhe dhe i tash këni po sukses. Mënë me njerës e kam mundët me bashkë duin. Unë edhe unë menoj që mund diçka në ashtan të armën me pas, nuk është që eliminojna këtë opcion. Shumë njerë. A këti nëjë pytje? Unë e s'pëdi për momentin, ja, bane, bane, a këllë nëjë pytje, nëse nuk... Cila kong e juja është preferu në juja që e keni kong? Që thuni që ta e ka me zemë, edhe cilën kone kënge kishtë të fshi, që e kënge. E preferu një jam ma mërmenja që edhe Beslira me nënë që është të kënga jo në edo. Edo, që e kënga kështu një një tjetërit. Adin është e preferu, është adin të qishtë në zemë, rikë në zemë. Ashtë e jo në. Êshtë kënga jo në, adin. Kështu që për me eliminu, se disë. Me fshina i... Onë se kisha fshia s'nja, se onë mendoj që kina punu shumë dhe kemi... Ato që kina dosh me publiku e kemi bo me shumë punë, me mundë dhe me zemë, kështë që onë zbesoj që na i njo kisha dosh me fshin. E bash, dhe onë e pa du me ditë për juve dëve. Rëdhëna. Cila është konga e juve dëve e preferum, që saherë për shumë të ngani, ju në gjallë kështë kujtime, adin, diqish... E dini njëni tjetërin. Kërte janë i të njënë e donë gjohë. Në shtë ato filimet ju e që i keni ndëgju me herë. Qështë të same, kështë që në zonë e po. Ose a e keni në pak një kongë që kjo është konga jonë. Që kjo konga jonë. Tash mu, nuk e di për ata që na kam po dorsmen, e kena një pjesë që e kena munu një këtësim bashkë, është ajo konga Love Story, që ajo është, vishë kur të një dikun, vishë unë kujtu e dorsmen, jem edhe unë e kjo bashkë. Dhe më thonë që ajo mu më flenë në zemër kur të një për një vedëve, që ajo është një kongë që e kisha thonë tash filë më më vetë. O, që mi bo tash. Po ti tash ma kopjo me për një mes, edhe ti. Po, po, Ma përgjë. Shtë të rejëm këndë zonë gosht, veç nej, se s'ka problem. S'ka lidhë, nuk më zonë në gosht. Cëllë kongë në gosht që ti përshamë kur t'ka mungu një umë zonë? Që t'kujtu në anë, në shumë e me keqën që të sanë, zë nuk e di. Po në më përshamë, vorët krej prej karakterit njerit. Po. Kjo mundet me t'kujtu t'i jo me kongë, me diçka tjetër. Hinë përshamë ndaj foto e këshirë. Musë më kujtu nështë Okej, a komu prit në e projekti rrallës për juve në vitin 2023, ose sa projekte janë që kanë medalë, ose...
5-6 e dina. Po, normal, si cine, jo, nuk janë akoma të përfundun e krejt. Na veç një që tash, veç ka me dal, adin, si na duhet veç mu përfundua dhe klipi, është kong shumë e mirë, i shala ju pëlqen edhe tjerve. E presim, kajtë bashkë. Ashtë një stil pak më ndryshe se që kemi bo deri tash. Që kemi bo deri sa, dhe është kong shumë e mirë, po gjatë tonë vitit që kena me publiku, kena. Po. Do me thonë si rezervë që se cila kong e ka kohën e vetë, adin? Plus janë tani kong të paraverës, kong për në sezon që i qesim, që i ngujnë njës në përdasma, ama të rrimave të ndryshme, adin? Jo me thonë njajt gjithmonë. Po, dhe do së mi u vetë, a keni qef me sfidu me bo njëherë një kong, për shumë hip-hop, ose, adin? Këjtë dishka tjetër jashtë atë kongëve dorsma? Unë mendoj që këtu edhe me full drejten këtu bashkëpunime që po janë pop, modern, me populore, po pëlqen shumë, kështu që ishko në shapo, dhe unë juve, me një pjesë. Normal, jo na me kënu hip-hop, adin? Po tash, ju e një po pjesën e dosa. Ama na me bo në i bashkëpunim me në i hip-hop artist, si që po pëlqenjët. Po pëlqenjën shumë. Rrimat kur po janë të ndryshme, të përzine. Ose e kem na në gjak shqiptartë në një edhe qëto. Dhe qysh, kur sa të është një pjesë, na kollëm krejtë. Okej, pra, unë e dështë të më thonë e dishka se jemi edhe në përfundim të emisionit, ka orkua dhe më thonë me përfundu këtë emision të bukër dhe këtë natë bukër që e kemi kalu bashkë. Këtu e kemi një telefon dvjetër që shpëshemi. Nuk është iPhone. Po, punan. Këtë telefon dhe më thonë të jebë mundësin që mi kërku dikuj falje, që nuk e keni kërku falje dheri tash. Falje. E keni mundësin këtë dhe më thonë, kështu që ju e zgadhni atë personin e zemë që e keni, që e keni mundi mi kërku falje, edhe pjollon dërë t'ju i tash. Tash po më rejnë mu zemëra shumë shpejt, se jo më pak këndishme, edhe po më bjenë me njëherë personat me në kujna muj, unë e mi kërku falje dheri sot, po emocionu na shumë shpejt, kështu që Okej. Kapa. Se është pak edhe fështirë mi zgjithë fjallë tash në këto emocione. Okej. Alo, mam, bab. Shpresoj që jeni mirë. Unë për momentin po gjitha në Kosovë, pak ma larkë juve, po ju kam shumë ofër meje, jeni shumë ofër nga të nëzamrën të më fakt. Shfrydzoj rastin që t'ju falendroj së pari herë për gjithë shka që keni bo për mu, që më keni pru mu dhe në këtë ditë ku jam one, edhe që më keni bo personin që jam one sot. Njëkosisht, ju kërkoj falje shumë, për ndoshta që s'ku mujtë një rrit kitë ato që ju keni prit për meje, po, jam mundu të pakten. Ju bo krenar në gjdo moment, në gjdo ditë. Edhe, po në di që ju jeni krenarë me mu, sa që jam krenarë unë me juve, ju dua shumë. Po, na vone me emocione dhe neve, sa dhe njëm shumë indishe në të raste. Do me thonë, une, kur besoj se janë personet e vetme që e meritojnë me kërku falje njëtën tem, se prindrit për gjithë neve janë ata që në kam bon neve sot që jemi, edhe ata meritojnë ma shumë se një kërkim falje, kështë që na mundomi, nashta flasë dhe për juve, na mundomi me krej që ka mojmë me jau këthy juve, edhe pse nashta nuk mojmë, po të pak të mundomi edhe jeni ma të rëndësishme të mbutë për neve këtë. Përshëndezim o ma pjenë të beslirës shumë. Edhe t'juve, edhe t'krejtë. Edhe... Po, tash se onës ka një arë cilare. Okej. Ata ja. Dili. Trrng. Mja vata të zonin iPhone, të klingët të një iPhone. Alo. Qa ka për dark? Në është një me kërë, pa. Mam, edhe bab, njëjtë edhe one ju thira juve. Ju e dini sa të rëndësishëm në botë jeni për mu, e dini që çdo sen që ka une ku ma rritë në këtë jetë është falë juve, edhe përdu një kërku falje për çdo sekundë, çdo minutë, çdo orë, çdo ditë që une ju kam dëshpru nëjherë.
Ju kërkoj falje sa t'jam gjallë dhe e di që e deni sa jo du e sa të rëndësishëm jeni për mu. Jeni fryma jam, kështu që kam ju dash deri në fund tjetës. Ju puth fort, Dreljoni. I përshëndesim edhe prind e Dreljoni. Edhe unë i përshëndesim Birrit. Unë jam shumë i dobët në qëtë rast, ne? Dhe zdash në me kalzoj, jam shumë i dobët. Unë në gjithi që shëmoj të vetë, se kete din sa i ndishëm. Kene sa shumë i bukur edhe i mirë. Falem i ndetë shumë që kemi ndonë me neve. Ju i botë me lëtë, po tash e ndrojmë disponimin. Okej, edhe më kisha thënë me ndrojmë. Se po më duke këta ja dulen, sa i përket prezentimit. Me shumë, se këtë i dojë të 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 Cilin kong ju dëni, këta ka në dëgjojësit vërë dhe ka më mundu me kru herë njerë njërë njërë tjetë. A ti e pjarë, unë e pjarë jetë njëmëzë. Jo, më prezentëm ja dëni të më këtë. Jo, unë e zime, knu, në këtë e këllëzoj. Edhe, hajde, praj, cila konga, cila konga, vi cilin kong, për cilin kong njërë shumë. Ese njëmëzë, a kona e kong që i përshem? A Nesa, ajo s'o këndim, MC Kresha sa më forë. Jo, po shkojmë nga përbëgjur e kanë popullore një mëza. O, popullore jam jashtë, si dihe që asë. Jo, këtu kështë i di krejtë. Dhe qëmë, hajde matë letën të mundshme, oj lulije. Ma e leta e mundshme, oj lulije. Oj lulije, jonë me limonë. Oj lulije, hajde. Norit e këmja që lu cilin kënë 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 Do t'i kallim fitilat e lomës. Ajde. A e një? A bëm janim, a bëm janim u pa? Vaj, vaj. Do t'i kallim fitilat e lomës. Vaj, vaj. U t'ja këtë që ta? Ju e kallë shukë, të kërë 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 kërë. Oj lëli e plumi bën, në natë ka për cilë. Vaj, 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 deku në natë ka për cilë. Vaj, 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 ka për cilë. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Mos me di, me di kongë. A njëve fjone me injekcione. Shka, me di kongë. A njëve fjone. Shka. Li, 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 hajtë si këshirë vetë, këshirë vetë. Cilën kongë zgjile vetë. Shqipërin e dua, a din këta Shqipërin e dua, se jam Shqipëtar. Ose Gjamadoni via via. Gjamadoni via via. O, këta dush me ditë. Shka pas na folë, bre? Gjamadoni via via. O, më nëse se di s'ka lidhje. S'ka lidhje. Që shë din, a jetë këptu, ti kryesoria me këndu. Ku, ku, horë, ku këna mu. Për që se di, alo. Po së për ti. Gjamadoni via. Është Kosova, është... Rezëzëme qëftelia, osa e madhe, është Shqipnia. Gjama dali via, via. Qërë, ndëqëm, ndëqëm ka që mu, vish këshore. Këta vetë këmë këto arjen, po vetë e kam problemin dhe më tërë... O, e vërtit është, o, lëp. Qërë në kongë dëmë? E, tja, jo po pak ma të fështirë... Së është probleme dhe e rekhë nësë dhe. Moni... A ma vesh qëpë më kona, jo më konë... Prancë. Gjemanisht. Ekonia. Ekonia? Okej, hajde regjia, duhe ne tinë zakë të ashtë. Qysha, ti pini... Ti dush tash ma të fështirë... Po, amë ti dush me kënu pak ma të fështirë, se ti e din. On e di që e din. Kari... Uoooo! Ditja filon. Me të shpelia. Shumë kongë e fort. A ti që konga? Jo, shumë kongë e ish. A te kënu në pashë. Hajde. Kreshtat e Kosovës kanë mangjirë të kuqe. Krushit e Dardanit janë isë me marë nusek.
Po ju prim për para, Shqipja kastriotit. Lull buzhure të qelin, në për t'lag barotit. Mala zore pak. Inshallah të bërtit shumë. Super! Në të marshëm t'i bërtit kur pone pëllë. Ta kesh të zonë që kërdove. Qëra, ju e dini me menagju vetën mirë, dhe me thonë të këtë pusta në puna e këndimi, se këta e menagju vetën. Unë e... Në në këtë dhe ja. E kënoqë. E kënoqë. Okej, unë e di se dhe ta lëshoj kongën e këtë në dyre, për lëshoj kongën përshkak se këta dytë kanë mi pas në dëgjoj se të në vërë, s'kanë me një bisedën, përshkak se unë të kafja do t'i kom Beslirën edhe Drilonin, kemi me folë, me komentu punën e këtë vëdyve, tash. Aja ka ndale, se ka ndale, a qysën, kështë që. Mas pari a bërë me a komplimentu kafe në rinurit, se nuk i tha mi se shumë të mira i kishe bërë, kam shindur. Kafe t'i ka qipën kafe, dhëtë në kafe. A, kafe t'i ka, i me këtas dhëtë me, hajtë se që t'as kafe, ajtë. Ani, do shtë një atëm personalisht. Kështë që, shumë e mirë ke këtë. Shkojmë me klipin dhe me njerë pas klipit, vim bashk të këpjesa e kafes me këta dhëtë. Me ty do qaj, me ty do qesh, me ty unë do marë frim. Nga vetja së ndaj, jo nuk të ndaj, se ti e shpirti. Je frimarja, je arsye, që zgjohem zdo dit. Se ti e fatim, je fatim, jam fatit. Se ti e fatim, je fatim, jam fatit. Kuptimi jetës, jetës, ti e për mu. Besojit vërtetës, shumë të du. Kuptimi jetës, jetës, për mu a je. Të kam në zemër, zemër dhe më ke. Kongën e bukur që keni sjellë dhe keni sjellë atë natën më të veçantë në t'ju janë. Po më interesan paka shumë që shkenë raportet, që shkenë të ata dhëtë? Na që i njëmi jashtë kamerave jashtë skinës, ke interesant mi po njëherë në këtë pozicion, po për menimin tam ja dollën shumë mirë. Ju shkoj ke shumë, ju kishke i me pas një pozicion t'ilë, që që mu më do këtë. Nëse i shukon në vend të në qëtë kështë do, kështë pas qëtë me vetë? One ata që ka kështë dosh me vetë? Ama, po e ma shamu sa ata me ju vetë juve. Ata me ju vetë juve. Qka? One i kisha vetë, nashta, nëse ju kishë ardhë, nëse ata ishin konkurenta për
Ata dyt, ata dyt mi vet juve dyve. Po, domethënë nëse na ishim kon prezantues edhe me pas çat pozit na me i pyet ata. E kisha pyet për shembull një omzën që she ka për shembull raportin tash si nuse me familjen e Rinorit, a din ai përshtiet pak traditave që shi kanë shqiptar ta din tradita si nuse tash që është në shpinë e Rinorit. Domethënë, ty po të intereson edhe shikoj të intereson që tash nuse ajo ta e merr tabakën, a e merr tabakën. Po bash ju intereson se kanë çev, domethënë tash ti mu ai për fill. Çe, po ta bën pyetje. On besoj se po. Domethënë me tradita po. Po, unë i kam shumë marak traditat shqiptare, i kam marak mu vesh ndimie, mi ta një lekt, i kam shumë shqe. I ka qef, po. Edhe vira i ka qëllu që ashtë të që i ka qef shumë. A merë dorë? Po. E me thonë merë dorë. Nusja. Që që, one... Dhe të saba, saba, vjeles. A me kishë, normali kishim bu pytje ma shumë që shto, që ka ju intereson publiko, ta din se na, one me beslirën në Rinorin e Njomzën e Njomi, pa ka shumë, a din po i kishim bu pytje publikut, për shembull, njomzat që ka raportet me vjerën, që shi dokët, a i ka raportet kështo si shoqe, bashkë, katena. I vesën e masandej, i vesën e masandej. Po, ama, dorën zemër është fillimi, është hera parë, edhe emocion është të kujtu në bashkë që të pyti, po, a pet, për mu, super. Mirë, normal, të dytë shumë të mirë, janë që e shumë simpatikë, po, normal e stresit se është hera e para. A ke dikush ndasëm që e keni ftu edhe në fakt në që nuk jo ardhë? A ju ka me të hatërin dikën? Jo, nuk jemi hatërin betësisht. Në kemi pas kolegë edhe tjerë që e kemi ftu. Edhe musafir plot tje, po? Po, të e marë parësysh të kolegë, të adin të ftyrat publike që e kemi pas. Jënë konë të ftuëm edhe jënë konë me përgjigje pozitive, po në fakt nuk në kanardë përshka arsyeve tynëve, po Emira e Smira së ka në adin që na me ditë të pak të në adin se ti përësurë bën vendin të e morë përësurë që ja bën vendin se cilit të adin edhe është pak stres, po prapë se prapë absolutisht nuk në kam betë hatëri se ja kuptoj punën profesionin. Mos se cilit mi qëllu diqka që nuk është e planifikune edhe na kuptoj na këtë sa plëcisht. A ka në i moment të ujin që nuk ishë dash me përsërit, ose në i moment që ishë dash me përsërit dhe me të nëzot, që ato pëse se buhet, pëse nuk është qashtu për shamull gjdo dasëm, kërë shkojmë këndoj? Mos më kujtohet kur gja... Me përsërit e këshim përsërit krejt dasëm. Po, e vërtit. Vitin tjetër për hajru, ku sa për të bërë? Hajru pas, falimdejt. E këshim përsërit krejt dasëm. Qatë knasi, qatë atmosferë ti e veqe ke pa dhe jo koni praneshëm që atmosfera o konë shumë bikullëm. E na, që ka dojna me pa me beslinën është që atmosfera që ka mbizotru në dasëmën tonë, me mbizotru në se cilën dasëm ku martohet një qeftë i ri. Tek, pjesa e profesionit dhe punës ju kara me shumë shumë emra dhe me tonë me qenë pjesë, pjese bendramje, pjese dasmave. Me kënë keni qepë me plët shpirë, shkoni edhe kërë e dini që është qaj të këndu, ose qaj të këndu. A keni dikon të veçanë, për shemëll, që bala, o, me to, kena qepë me shkundarës? Ka plët, kemi plët artistat të mirë në sra. Plët kolegë. Kolegë. Që e labë, na dy, une me beslirë njëna, jemi për njerëzve që përshtatemi me se cilin indirekt. Po, kështë do qovë që me në rastisme, na e darë se na kemi me kalu gjithë që ishë mirë dhe une me nëzispres me po kolegë tjerë ndosma ku jemi na praneshëm. Edhe me qenë karakter ma të mbëllët në i të qelim, dy qysh, ja u gjoj ma të që i të qelim, dy qysh, me krejt kalujna mirë për qatë, dy qysh me veqë. A e ka dikush blok të ju? Blok, na nuk e kemi kërkon, po kom dëgju që ti dikush nga ka. Kush ju ka blok? Se di, adin ka prej, tash është normal është. Ja, e bashkë më më interesat që kjo kush e ka blok, kush e ka blok. Se, tash është nësëmëj, nuk e kam atë falë listën, adin që me ditë kush nga ka blok, po e kom po që dë njerës... Kënë s'kini mujtë për shamull me gjithë kur në telefon? S'kini mujtë me gjithë, se ju ka bo blokaj. Nga shtatinve që jo kanë mshel Instagramin. Ja, politikë. Politikë zërë me kam dhu, politikë. O, këtë... Na me krejtë e kemi mirë, sincerisht, po me krejtë knaqemi, po nëse dikush ka me neve, absolutisht, na nuk mujna mi ndalu, po na prapë se prapë i dojmë edhe i respektojmë, se jemi matrin këtë fushë edhe normal që e bujna hapa ma mbrapa se tjerë që është bujnë dajnë. Normal.
Kong, po, nuk ndaleni. Prapë, dhe më thonë, keni qenë edhe pse sezonën e dimnit, dhe më thonë, këtë sezonën e vitit ri, edhe pse me pune, me angazhime, me dasma, me gjithë shka, edhe me festat e fund vitit, me gjirime, po prapë se prapë, keni gjithë kohë për më shku në studio dhe për më përgatit. Ola, me thonë drejtë, na një ditë para dasmës, jemi konë studio, me kënu Kongën që kemi pas për festat e fund vitit, kështu që na edhe në kohën e dasmës, u dash dikun me caktu një ditë ku mujna mundem po për me bo kongë. Se ne pak po na penalizon fakti që na pojetujna në Zvicër, e na pikina krejtë sa në këto studiot, klipin, menagjimi, krejtë janë këto, edhe sarë që dvina, sa do pak ko me pas, po do të me shfrydzu, me punu diqka tre, me bo diqka tre, që apo them, apet në stres? Adi qka, mendojni për me pas një studio në t'juve, në atje edhe kur qoni për gjumit i një studio, po, pse jo? E kemi mendojnë, nuk është se kemi mendojnë, kështë produksione atje që po gjerojnë edhe klipe dhe pasene. Po, është e vërtit. Kështë, adin, mendojnë dhe më thonë edhe... Po, po, e kemi edhe këto si opcion, që mujna përshamull veç me shku vokalin, me dhonë, kemi bashkëpuntore dhe atje. Po, normal, kur po vjen festat e fund vitit ose vjen një projekt që është gati, kemi qef marrë këtu me bo. Për shkak se mundësit më të lehta, jo që nuk i kinë Zvicër, po në Kosovë janë më të lehta për me shku pak më në rregull çdo sa. Çka keni më thon krejt shikuesve që po na shohin, edhe që kanë qenë bashkë me ju sonte? Unë do më i falendroj më së pari për kohën që e kanë marrë më na shikues, se unë mendoj që koha është shumë e vlefshme, edhe i falenderoj shumë që e dajtët kohën me na përcjell neve dhe shpresoj që jeni kënaqë. Edhe ju falenderojmë për krejt për krajën, për këtë mbështetjen, për çdo, edhe ndoshta edhe kritikë, edhe çdo fjalë të mirë që na shkruani ose na përshëndetni kudo që jeni, kështu që nuk ka fjalë mjaftueshme me ju thamë ju falenderu për krejt ju çka bëni për neve, se nëse ju sishit asna sishim këto ku jemi. Unë veç shpresoj që jam kënaqur me neve. Shumë ka pas energji pozitive lart. Unë na kalum shumë mirë. Nuk kemi shumë fjalë me thonë për ty, se ma gjithë Shqiptaria e din, kështë që veç falinderit shumë edhe ishte kënaqësi shumë e madhe që ishim pjesë e një kafe me Labin, unë e Beslira, bashkë me qiftin simpatik, Rinore në Njëmza. Njëmza me Rinore në desa të afroan këto, sa pikë shpejt, mi e pni, shpejt. Okej, mësë ishte i rapor, no. Hajde, no. Për dhe, të... Majtë, no, po ju, majtë, të shmjëllon, vullnet, majtë. Okej. Një servët. Një servët. Një servët. Si kalu kaket, moj. Që e shpalëzëm në, a kena me me shushnia jo? Hajde në këtona kone. Hajde në ju dhëtë këtona. Hajde në ju të regojnë. Hajde në ju të regojnë. Okej. Përshëndatën ju dhëtë, jep janë e dore këtëve dëve. Faleminderit që. Faleminderit. Faleminderit që shijem. Faleminderit që shijem. Faleminderit që. Pineve keni pinishe dhe i dhejtë, dhejtë. Faleminderit. Ka njëherë, kur Driloni do më motivu për diçka, më thëtë, po dhe thash, po ti e thujo me fjallët mira që më më marrë dhe dhejtë. Që edhe në po thamë, për spari herë i keni definitivisht 10 pikë, se keni mujtë edhe ma, mund burë, se ma. Që që... Na, jure njëve shumë sukses, ishalla e kapni këtë rukëtim edhe imrini ato që... Edhe të shpi që të në po. Po, gjithë qysh. Hajde një apet në i dhe. Po, po, më stash. Hajde edhe ju një me... Një me do të njështë e këta më shku se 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 këta E mos harani bombonirat me veti, faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit që kat. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Faleminderit. Faleminderit. Kaloni sa më mirë. Na shihem. Faleminderit. Ai na të lini shumë faleminderit. Gjithat mirat për juve. Faleminderit. Faleminderit për gjithë. Ciao ciao. Na ton. Okej. Alla ile çu shkoj, çu shkoj dak kjo. Valla më pëlqej shumë një herë më kon kit pozitën që pës. Si më thonë në intervjiste, jo gjitha ajo që e përgjigje. Ke shumë eksperiencë mirë. Unë mu më ka pëlqyë kështu shumë, dhe që e komendu vetën se ka më konë shumë ma i lirëshëm, në bisedë dhe në krejtë. Më të re kuptu ta shëndësin sa është vërtet. Jo, së është letë, nuk është letë, vërtet nuk është letë. Mu më ka pëlqyë shumë, ka shtime e keshë, interesante shumë edhe puna joj. A e pavë që duhet me pas kujdesin, para se me folë e me ndënë,
A, mos petë mira, s'petë mirë. Po, normal. Apo blokosh, atë. Jo, një më zamë, unë përmenimin tam që shëkëm një, e kom posë e ka gjithë vetën shumë mirë sa në përmdukët. Oshtë shumë interesant kja pjesa juj, po interesant dhe më tonë ka qenë edhe pjesa viti 3, që alo, akoma kutijat janë të vendosme dhe më tonë, ku kanë qenë dhe më tonë pjesë e juja që kanë qenë, nuk i kom hek për atjetë. Komente pa fund, kemi komente ka pas pa fund, dhe më zonë, të këpja ajo pjesa pikrisht e vitit ri, po edhe e ditës sëtme, unë, kështu që për jetëm, mendojni, qka? Mendojni qka? Mendojni qka, për jetëm, mendojni qka, për jetëm, mendojni qka, për shkak se, si dijet, më ma ki... Kote qka? A jove në tjetër, më ma ki shenja, si shenja, tash, për jetëm, pa kërështarë ata. Po i lukur është tora, ta? Pëllohi, ma mirë. Për, kur i thasht, qka kështë dosh për me pytë për shambull, apo qka asënëm, ta për, rëllonim, ta, që kështë dosh për me pytë një mëzën a koqek me konë nuse tradicionale. Tradicionale? Më qumë në gjes, me prit vjerën, me marrë dorë, me marrë tabakën. Më skeshë. Se ka pas kur këtë zemë, dhe ishtash, kështu që... E di që njerë, si të mas në shqiptarët i kemë shumë këtë tradita, veç që shë patë në balë teme në Zvicër, këtë, unë jëmë linda, jëmë rinjë Zvicër, unë stres, jo hajgare, ama për një me unë jëmë shkollë non-stop, e këmë provu me pënu, të shë kam edhe lokalin, së më kara shumë më marrë me këto punë, jena kam ma të shkëputën për këto, edhe vjerin e këmë pas edhe e kam shumë të qëllë, sështë qëmë, edhe atëherë se na jena lidhë shumë të ri. E kur, po, e di unë që shikom raportet të në me vjerën dhe me vjerën të më përpret, edhe ta është të, kërë dëshë unë e najherë me bodi shka, ma pa i ke vjerën, jo, mësë qo, adi mësë, jo më qo, thë i ke unë e ta bi, për shumë vjerën jam, a beki një gotoja. I kanë që lotë mirë. Po, i kam shumë të mirë edhe më kanë gjithë si qikë. Ka qëllë mirë. Po, nërma, nej, se tash nuk mujë me thonë që janë këjtë këqe atë mirë, po unë e kam raportin me ta shumë të mirë, se mësë mu pas kanë ashtë adhone, mirë është në cilë ndryshë me mu. A ki marë dorë hala dhe risat? Për? Po, po që është nga jetojmë vetë, është në pak... Jo, dorë, dorë, a ki marë në e kuj. Aha, a dorë, jo. Jo. Hajtë në rëma dorë. Që shtu? Ska, që poje. Që ka që ti? Mësaj, dykur në ashtë. Unë e di që ju keni pas, keni pas eksperiencat në ndryshme, dhe më tonë kjo e sotit ke pak ma ndryshme. Shumë ndryshme. A e mendoni që mundëri mi adalë nëse fakt ju epi një përgjithsi për me realizu për e marrë shambull dhe që ka prijatë? Vala, unë e po. Mu shumë më ka pëlqim, mu dok interesant dhe mu dok dhe që ka ma ndryshme se halos e kumë po që shtu një qift për shambull ose... Që kjo është abosët, halja se këmë pona i ka, dhe më ka pëlqy shumë, si experience, besaj që edhe shikuzve ju ka pëlqy që shekim jo dhe heq, shpesaj edhe besaj, edhe e sho vetën. E sho vetën. Po, një, e këmë paramenu pak ma keq, për të kalzoj drejtë. Po. Po. Dhe dhe për që e që ka që virë, të këmë dhjë. Po, nëse në fakt, me qenë një sfi, dhe me tonë, a ka prej njerëzve, dhe me tonë edhe për ftyra e publike, që kur njëtë nuk i kështë ftu në misja? Që se kisha ftu? Po. Së më në së mëndoj. Po, ajsh. Nuk e di, tash. Po, tash. Nuk e di. Tash. Ose edhe nëse... Po, adin qysh, one e si kisha ftu do njerëz që e thëmë s'kanë shka kalzojnë, ose janë thjesht dhe që budalakia që mduke që... Kom që vdëqysh mi ftu njërë që mu ndikuj mi kalzu di shkat mirë, me mësumet mirë, me mujt njërë zmull, me familje në vetë para televizionë, që si njërës kësha ftu, sa devijan që kjo, që shto që janë sene, bodalakia, sene, shkojnë që si janë për me mësu, ose merë di shka, që ata se kësha ftu. A ka të na që... Ka, në gjdo vend bote, ka kësi njërës. Dhe më tonë ka, edhe në media ka, edhe në televizionë ka që qesin... Po ka që qesin gjithë shka, për klikime dhe të sotit gjithë shka që. Dhe më tonë për klikime është gjithë shka. Qa se si kësha qitë, une. Pak një farmënyre, familja jo në knoqë. Familja për tonë familja, unë për tonë familja, për shka që ju nuk jenin, nuk e keni familja veç, ata të shpesë. I keni edhe couple njërini që janë kogjani familje e madhe, që janë knaqë bashkë me juve sonte, që a keni mi o tonë,
këtë atyre që ju kanë po, kanë qëndru bashkë me juve, ju kanë komentu, bëse edhe pozitivisht. Po, muj mi falendëru krejtve, edhe jam shumë krenare që e, kena mujtë me arrit një qësi audiencë të postër të mirë, që mu njerëz më mnallin në rrugë edhe më më thonë faliminderit shumë, më shtin me kesh që të janë sene që më më knaqin, është që kjo që akum dosh me arrit, jam shumë e knaqë që më përcjell edhe faliminderit për këtë komente edhe këtë mesazhe që më shkruan, edhe mu i me thonë veç shumë jam e knaqë që mu i me pasë që si njerë si ju bëm rapa shpinës tonë. Unë e mu i me thonë edhe sanën e fundit, se pa ta dhe pa përkrojnë atënë, dhe më thonë asna zbesoj si shimë konë, dhe më thonë dhe ditën sot ku jemi, edhe shpresojmë që gjithë kemi mi pasë nga të vetit, me dashni që nga kanë dhuru dhe i tash, edhe me sukses e gjithë manë. Zakonisht unë e mundësaj, dhe më thonë teknika familjavim, përshka këse jemi hapon, jemi hapon shumë. Edhe ju jap hapsirë, dhe më tonë, edhe trive, krejtve, po dhëtë me ju jap hapsirë dhe atyre, atyre në fakt si të letë janë ofër jush edhe kujdesën, po. Dhe më tonë, asëna, lirësht, falenderoje kush u kujdes për ty, për shkak se javlen dështarme. Po, muj me bo një falenderim shumë të madhë si për veshën edhe si për lukin tem, që qysh i ka mundësit për shpejt e shpejt gjithë u morë ndorë, është Meriton Bajrami, faliminderit shumë për lukin tem, edhe House of Diana për veshën, edhe jam shumë e knatë që i kam edhe që si njerës që kur të mbyjnë, jam fillë këto, edhe faliminderit shumë. Okej, zhënë, kina ka vetën, vetën. Kem ka mu, se unë jam stylist e rinurit. Unë e falendoj njëmë, zënë që mjë e pëstras dhe të bëtë gafi. Dhe në botë të tyra Allah më dhe të vime më shumë, kështë që në regull është për mu, s'ka problem. Okej, unë për e thua me edhe njëre, po që shëndet e po që qëtatë mirë, atë nuk i dije që javën tjetën qëfar dhëtë kemi në studio në emisionit i kafe më labim për juve, a dhëtë kemi, a dhëtë kemi, a dhëtë alojmë, ta kemi diqka të veçantë për juve dyve, kështë që ju mbetet shikuesve që tjenë bashkë me neve. Unë në këto momente, prej këtuit, prej studio së emisionit i kafe më labim, edhe pse ndështa kanë pas mundësi shikuesit me po atë pjesën e vitit rritë, dhe më tonë kutijave, edhe javën e kalume, po masivisht këta du t'janë këtu, po i shkëputim edhe sot, edhe njëherë, disa prej momenteve matë bukra që kanë qenë të asaj ditë, dhe pasaj këthejemi edhe pjesën tjetër të emisionit një kafën rabin bashkë me ju shikues, sepse është edhe pjesa tjetër emisionit një kafën rabin. Përshëndetje, krejtve! Përshëndetje, mas pari gëzuar. Hajde! Pasit të kryoni familje, a e mendonje mos me vazhdu ma me video? A, ju. Do më thonë në gjithë këm pas qef, edhe kërë të bojmë fëmi ma vonë, me pas me vazhdu me video me këtë. Arsia që kemë kanalin ton është përgjësi njerëzëm ju kalzusenet mira. Me marrë edhe pak mësim për neve nëse ka të qka për me marrë. Edhe kështu që kur të kemë familje, kemë qefë edhe me ndo këtu sene. Këtë, shka bojmë dhe qëtash me vazhdu. Për mu. Gjithashto, në këtë bashkë kemi bu dhe i tash, kështu që këtë sanat kemi me vazhdu bashkë. Dhe i se i vazhdojmë. Oke, Lojsh, për taj e për ty me lecu qëto, ma letë. Cilat kanë qenë pikat kryesore dhe ma të rëndësishme që me ndoni pa ata nuk ishi mujtë me bo darsme në ëndrave, dhe më thonë me realizu darsme në ëndrave? I kom dy pikat rëndësishme që pa që ato mu i me thonë darsme së më kishit kur, si qësh mu ka bo, edhe mu ka bo faktikisht si nëndra. Është një piesë ljabi që u konë aty, na kanë dimu me shumë sene, me organizime, me kejtë senet, mos mu konë aj, kur s'kisha mujtë që ato senet që i kina bo në dorësim, si pjesa me piano, si që ajo është drypja poshe, ku mbu me shkollë, si shumë senet tjera, nuk kisha mujtë me bo pa ljabin. Mas nej e kam edhe Grand Decorin, Shemsin, pa ato kur s'mu kishë bodos me qaq e bukër, edhe ta mon edhe shijet, co është si nga për ondra, shumë bukër, shumë magjike ka bu, pa qëta dy, unë s'kisha mujtë me thonë që mu kishë bodos me bashkë ashtu që shkum posë që, qëta e në pikë të rëndësishme. Të ti, njësoj? Po, njësoj, në shumë i se në sanë dhe ja këmblon një mëzës, me vendosë dhe me thonë, edhe realizimin e krejtë, se femnat paka shumë din pak ma mirë për shtë sanë, kështë që mendimi është i njëjtë. Okej. Okej, për marrë në një qëto. Për marrë, ups, një shpak. Qëpër, qëpër. Hopim. Okej.
Çfarë pyetje? A, çfarë shpejtë pati atë pyetje? A keni qajt ndonjëherë dhe vetëm pa praninë njëri tjetrit? A kum qajt ndonjëherë? Po, par... a qajt ndonjëherë pa praninë njëri tjetrit? Po. Një milioner. Edhe une, po, më i më thonë, ka pas rastet, tash specejki se ku, ose qysh, ose tek, po, po, ka pas rastet. Që ka ndodhë, dhe më thonë, ajerë. Po një me konë, mas më pashpinës te me kontin ajerë. Ka ndodhë, ka ndodhë, ka ndodhë dhe kjo. Po më dhimëshe. Para se me taku njëri tjetrin, a keni besu në dashuri në shikim të parë? Unë është ka mujë me thonë, dashurin që kemë parë në ashtë së di, a mundet me pasë direkt dashuri. Kim mund është me pasë një përqem shumë të malë për dikana dhe me pasë një ndjenjë të malë që është kanë të fillu dhe më thonë të kalu në dashuri. Beb, ti ke thonë që ti të unë e dashuru. Po dhe? Po, nuk është të drejtë që kjo. Që sinceriteti, po kalzohet në intervista. Qatë përqimin e malë. Ja, e shlet, hajtë se fulim në mështë. Ku pe din? Jo, jo, shto thashe, merë rada me ditë me japë një përgjigje. Aha. Bo, qka ku ka interesant. Nëse kishit jetu në një ishull dhe duhet të zgjell një vetë një gjë të ameni me vete, qfar kishit marë? Qokolat. Nuk e një, shka kisha një marë? Onë e kisha marë. E kisha marë një telefon. Po, po, ti telefon, për dje që telefon, se kjo pa telefon së në rrenë, kur? Ja, është do tash me thonë një telefon, që e ka një kartë mrama me pare, edhe mund është me porësit në isanë, mire, me jetu në e qysh. Ja, forte, që vagat, ato janë ma shumë sa njëse. Telefonin, me që të sanë të mrenë, në tash. Po, s'ka, pra ashtu dëshme e bo dishka tonë, s'ka. S'kishi marrë kërgjohë, këshë metë, bro. Ha? Këshë metë. Valla, zërshem, sa shumë e du. Ja, para së më vynë, se mas e koka ishë dhe. Edo, ty mërë të kisha mërë me... Po, bashkë, bashkë e nashë shumë. Bashkë e më nashë. Në në temë. Më pështoni, kur së më rrjet me ty rrjë me to. Okej, po më do këtë qëta është këna rritë për fundim, apë që dhe një është. Ja. Okej. Ku shpenzon ma shumë? Pritja ma mira, ku ka njëtë në fond. Une, e kaldoj hoptas, të qysh interesant, zdi pësa ma shumë ka lidhe blej sen, e ka herë thome dhe vetë ma vonë, thome pse ku mblej këtë sen, e kom si... Si do mos kërvim Kosovë, do më thonë njëmë, zë gjithë thotë, s'ko ma blej më kërgjo, s'ko ma shpenzu më kërgjo, po njavën e parë, do më thonë, e te pranë. Jo, nuk e të prajnë. A dene qysh, e kom vetë se kur të bona nervos, kom qef me blesane. Kur të jam shumë e lumë tër, kom qef me blesane. Do më thonë, mes emociu. Kajtë kohën. Kajtë kohën, që shtë kom qef. Zdije, një vetën shumë mirë kur të blejnë, ajsen. Gëzuar për njerë, ka që ke prej neve, shpresoj që jemi kalzut sinqert në gjitha përgjigjet, shpresoj që jo ka pëlqyj.